U diskutua edhe mundësia që të kemi zgjedhje të drejtpërdrejtë të institucionit të presidentit nga populli, mundësi që unë e përkrah plotësisht dhe e kam përkrahur që nga viti 2010 e tutje. Menjëherë vendi detyrohet të shkojë në zgjedhje të reja, siç parashihet me kushtetutë për shkak dështimit të zgjedhjes së presidentit. Një situatë e tillë u përmend, pak a shumë për me paralajmëru që mund të kemi dy palë zgjedhje në 3-4 muajt në vijim, që është një situatë e rëndë, jo vetëm për KQZ-në si institucion që do të sfidohet me këto situata, por edhe si një situatë ku qytetarët fatkeqësisht për një periudhë të gjatë i bie që mos t'i kenë institucionet e veta me kompetenca të, të plota kushtetuese. U diskutua edhe mundësia që të kemi zgjedhje të drejtpërdrejtë të institucionit të presidentit nga populli, mundësi që unë e përkrah plotësisht dhe e kam përkrahur që nga viti 2010 e tutje. Sidomos, ju e dini ka qenë një periudhë kur i patëm përgatit amendamentet kushtetuese, të cilat pikërisht këtë mundësi e patëm parapa, pra zgjedhje e drejtpërdrejtë e presidentës dhe pastaj evitohen zgjedhjet nacionale. Sepse nuk ka asnjë kuptim që s'paku nuk ka kuptim funksional, po flas, që për shkak të dështimit të zgjedhjes së presidentës të shkohet pastaj edhe në zgjedhje për parlament edhe në zgjedhje për qeveri dhe atë për një parlament e për një qeveri që me siguri me mezi do të konstituohet, siç e pamë nga kjo praktikë. Pra ishte një mundësi, unë pash një vullnet goxha të madh nga një numër i madh i partive politike që të shkohet me zgjedhje drejtpërdrejt nga populli, që siç e thash është një instrument që unë e kam përkrahur përgjatë gjithë karrierës sime politike, mendoj që është mënyra më e mirë, sepse zëri i popullit është ai që nuk gabon kurrë. Dhe do të ishte mirë, mirëpo siç e dini kërkohet ndryshim i kushtetutës për diçka të tillë dhe kërkohet shumicë e dyfishtë. Është sfiduese, por jo e pamundur.